Deklemë fajtor pandemi i lëkumbar për vepës penale të torturës në procesat e rënda, duke sjellë vdekjen e shtetas së Terezi Hoxha, të kryer në bashkëpunim me bashkëpandehurin Budion Mesja dhe persona të tjerë, parashikuar në 87 për cilë është veçuar procedimin, bashkuar në 87-25 kodi penal, të kryer në dëm të shtetas së Terezi Hoxha dhe dënimin e tij me 15 vjet burgim. Vuajtjen e dënimit për pandehurin i lëkumbar fillon nga data e arrestimit të tij dhe do të kryhet në grup sigurisë zakonshme. Për herë të parë pas 17 vjetësh drejtësia shqiptare shprehet për zhdukjen e biznesmenit shqiptar Maqedonas Remzi Hoxha. Në përfundim gjykata e krimeve të rënda dënoi në mungesë me 15 vjet burg Ilir Kumbaron, ish inspektorin e shërbimit informativ kombëtar ose 2 vjet më shumë se sa kërkoi prokuroria. Ndërsa për të dy akuzuarit e tjerë, Arben Sevgjini dhe Avni Koldashi, gjykata vendosi pushimin e çështjes pasi akuza e cënimit të lirisë dhe veprimeve arbitrare ndaj individëve ishte amnistuar me anë të një ligji në vitin 2007. Ndërsa për Kumbaron, gjykata rëndoi cilësimin e akuzës nga keq trajtim në torturë dhe cënim të lirisë me pasojë vdekjen. Sipas togave të zeza kanë qenë pikrisht tortura dhe keq trajtimi i bërë nga Ilir Kumbaro ato që kanë sjellë vdekjen e Remzi Hoxhës. Menjëherë pas vendimit të gjykatës ka reaguar dhe djali i Remziut, Ardian Hoxha. Ai është shprehur se gjykata me këtë vendim i ka vrarë për herë të dytë babain, ndërsa nuk nguroi të lëshonte akuzat të forta në drejtim të prokurorisë. Drejtësia në Shqipëri sot, për herë të dytë, na e vrau babën, edhe kjo është drejtësia e Shqipërisë, kjo është drejtësia e Sali Berishës, edhe më vjen turp që të them që jam shqiptar. Këtu nuk mbrohet e drejta, këtu mbrohet krimi. Këtu sot u mbrojtën kriminalet. Prokuroria e tanishme e cila faktikisht punon për kriminalet. Është akuzë shumë e rëndë kjo zoti Hoxha? Është akuzë shumë e rëndë, edhe kjo është e vërteta se i keni xhirimet edhe ju se çka ka ndodhur në sallën e gjykimit disa seanca të fundit. Remzi Hoxha u zhduk në tetor të vitit 1995 dhe për këtë u akuzuan tre punonjës të shikut të asaj kohe, por pas vitesh sorollatje në përdyre të gjykatave çështja u rihap në vitin 2008 në një proces që zgjati pothuajse 5 vjet me një total prej 124 seancash dhe 100 dëshmitar të pyetur.